Përshëndetje të gjithë të ftuarve, përshëndetje studentëve ne të vitit të kaluar edhe të këtij viti. Emocioni është i njëjtë. Edhe për ne që kemi mbaruar vitin e kaluar, emocioni është i njëjtë, po të na shikosh akoma fillohen ato. Edhe pse nuk është diçka për të kujtuar ose për të parë se si ka qenë ky vit, unë them që ka qenë 3 vite plot bekim për jetën time. 3 vite mirënjohje me stafin. Disa herë unë me stafin, me mesazhe, me çështjen e detyrave, koha, uh, limiti i mbarimit të detyrave. Shpeshherë shikoja veten, a jam duke bezdisur Jonën, Gretën, a ça jam duke bërë, të qenë në mision me kohë të plotë, ka ato vështirësitë e veta, të qenit familjar, baba me tre vajza, po ja del, nëse ti ke vullnet, nëse ti beson në Perëndi, nëse ke njerëz të hirshëm, ti ja del. Dhe të qenurit këtu përpara do thotë që ne mund të dalim me Krishtin. Koha në ISTL ka qenë diçka e ardhur nga bashkëshortja ime, Olsa. Ajo ishte e para që ishte duke bërë një vit më përpara se unë të njëjtën shkollë. Dhe duke parë jetën e saj, duke parë se sa e bekuar ajo ishte, kohën e studimit, në fillim isha paksa dyshues nëse a mund t'ja dal, a mund ta bëj, a mund ta përballoj, sepse të qenurit siç thashë në mision, në atë kohë ne ishim 16 vite në mision, me të rinj në një mision, në kishëmbjellje, në shërbesa të ndryshme, dhe ishin kaq shumë gjëra. Por lavdia i përket Perëndisë. Ajo ai bëri të mundur që ne të jemi sot këtu të gjithë. Dhe është kënaqësi për për mua. Po unë shikoj Raxhin që është atje nga nga shërbesa që ne kemi filluar. Është një lloj me mua duke diplomuar. Dhe kjo është kënaqësia dyfish për mua, duke parë të njëjtin gjë pra. E njoh Raxhin që 8 vjeç, 9 vjeç, duke shërbyer në atë komunitet. Dhe tashmë ne jemi të dy duke u diplomuar në të njëjtën kohë dhe ka qenë një shtysë, dëshira ime ka qenë që ai të ishte në këtë shkollë, pra të ndiqte, sepse ka qenë një ndikim shumë i madh për jetën time, ka patur një impakt. Dhe edhe pse një kohë të gjatë në mision, në përpara podiumit duke u predikuar, kur del edhe shikon ka akoma më shumë. Dhe për mua jam ndier si pjesë si ata që kanë qenë në Tiranë, ne jemi nga Zoom-i, shumë disa nga fytyrat. Jemi më shumë nga Zoom-i se sa, apo jo plot, më shumë bisedat nëpër grupet e vogla, kanë qenë ato që kanë ndikuar për mirë dhe ka qenë kaq shumë bekim duke njohur dhe dhe pjesën tjetër të studentëve. Por grupet e vogla kanë qenë kaq shumë bekim edhe atje. Dhe unë them faleminderit stafit drejtues, faleminderit që keni qenë një bekim për gjithsecilin nga ne, për mua personalisht, të hirshëm me limitet e kohës të detyrave. Shumë faleminderit, është një bekim dhe unë gjithmonë e them në Elbasan, në Aleancë kur ne kemi takime me pastorë që është një nga shkollat që duhet bërë. Gjithmonë jam duke bërë një reklamë dhe duke këshilluar që besimtarë të ndryshëm, drejtues të ndryshëm mund ta bëjnë të njëjtën shkollë. Sepse do të shikojnë se si është me të vërtetë të jesh një student. Dhe unë besoj që gjithsecili nga ne mund të shikojmë që ne ja dolëm, ha? Them ja dolëm. Shumë faleminderit.